Mirëmbrëma të gjithëve, ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në televizionin kombëtar Vizion Plus. Fillojmë menjëherë me titujt kryesor. Gjykata penale e Tiranës pushon çështjen ndaj Lulzim Bashës, bie akuzë e falsifikimit të formularëve në kontratat e lobimit në SBA. Majoranca kërkon që dosja e Bashës t'i kalojë strukturës antikorrupsion, kreu i PD-s nuk mund të gjykohet vetëm për manipulim dokumentesh. Edi Rama paralemëron sërish prokurorët dhe gjyqtarët e korruptuar, paketa ligjore vendos me shpatulla pas murit pjesëtarët e organizatës KÇK. Mirëmbrëma, ndër të tjera në edicionin qendror të lajmeve do të ndiqni. Kryeministri Kriu do të marrë një datë për negociatat. Prokuroria hetim për 7 pallate të dëmtuara nga tërmeti në Lezhë, 3 akuza për ndërtues dhe zyrtar, pritet të firmosen edhe urdhër arreste. Amerikanët në zyrën e Isa Mustafos i kërkojnë formimin sa më parë të qeverisë, ndërsa Albin Kurti kërkon presidentit Thaçit të mos bëjë presion. Shohim gjërësisht zhvillimet e ditës. Pas një seance me dyert të mbyllurat që zgjati afro 3 orë, Gjykata Penale e Tiranës pushoi çështjen ndaj liderit të opozitës Lulzim Basha. Bashkë me 2 zyrtarë të tjerë të PD-s, ai u akuzua për falsifikim të formularëve në kontratat e lobimit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Vendimi u përshëndet nga avokati i Bashës Eduard Halimi, i cili deklaroi se drejtësia i dha fund dëgjuetisë së shtrigave ndaj opozitës. Gjykata Penale e Tiranës pushoi sot çështjen ndaj kreut të Partisë Demokratike Lulzim Basha, ish sekretarit të përgjithshëm Arben Ristani dhe financierit të PD-s Ilir Dervishi. Ata u akuzuan për falsifikim dokumentesh në kontratat e lobimit me vlerë $675.000 që Partia Demokratike kishte lidhur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gjykata arsyetoi se nuk kishte asnjë shkelje penale, ndaj pushoi dosjen ndaj liderit të opozitës Basha dhe 2 të tjerëve. Një vendim ky që sipas Arben Ristanit tregon përdorimin politik të organit të akuzës. Është një rast i pastër për t'i treguar publikut se si shndërrohet një organ i drejtësisë kur frustrohet nga politika dhe dhuna politike. Prokuroria u paraqit me 2 qëndrime, një qëndrim që kërkonte të kthehet çështja për plotësime timesh dhe një qëndrim që kërkonte që çështja të shkonte në gjyq, dhe ndërkohë gjatë gjyqit vjen dhe një urdhër i tretë që përjashton njërin nga prokurorët nga ndjekja e çështjes, pra një organ i çorganizuar me disa qëndrime, të cilat vinë pastër për shkak, ju thash, të dhunës politike dhe të interesave politike. Edhe avokati Eduard Halimi përshëndeti gjykatën, ndërsa vuri në dukje se drejtësia rrëzoi gjuetin e shtrigave ndaj opozitës. U vërtetua katërsipërisht se nga 2 vjet e time nuk kishte asnjë lidhje Partia Demokratike dhe nuk kishte asnjë vepër penale, nuk kishte shkelur asnjë ligj nga Partia Demokratike dhe nga zyrtarët e saj, as në Shqipëri dhe në asnjë vend tjetër. Ky është një vendim që rrëzoi tërësisht të gjithë akuzën, të gjithë gjuetin e shtrigave që për 2 vjet u mbajt në territorin e prokurorisë dhe që urzuan përfundimisht të gjitha akuzat ndaj Partisë Demokratike. I falenderoj. Tashmë pritet të shihet nëse prokuroria do të ankimojë këtë vendim. Lulzim Basha, Arben Ristani dhe Ilir Dervishi u hetuan në fillim jo vetëm për falsifikim dokumentesh, por edhe për pastrim parash. Veprimet nisën pas publikimit të bërë nga revista amerikane Mother Jones të veprimeve që kishte kryer PD me kontratat e lobimit dhe marrëveshjet e lidhura me lobistin Nik Muzin. U ngritën dyshime se pas një prej shumave të paguara qëndronin rusët, por ato nuk u provuan dot. Pas 2 vitesh hetime, 2 prokurorët Ervin Karanja dhe Gjergji Tako vendosën të kalonin çështjen në gjykim vetëm për falsifikim, ndërsa prokurori tjetër Kol Hysenaj insistoi të pritej për të tjera prova e dëshmi nga SBA për kontratat e lobimit. Dosja e lobimit Partisë Demokratike në Shtetet e Bashkuara mund të dërgohet prokurorisë së posaçme antikorrupsion për hetime të mëtejshme. Paralajmërimin e bëri kreu i grupit parlamentar të socialistëve Tauland Balla, i cili tha se Lulzim Basha nuk mund të gjykohet vetëm për falsifikim dokumentesh. Numri 2 i Partisë Socialiste Tauland Balla paralajmëroi se dosja e Lulzim Bashës mund të përfundojë në strukturën e posaçme antikorrupsion. Deklarata erdhi pak orë para zhvillimit të seancës së parëgjyqësore ndaj kryetarit të Partisë Demokratike për çështjen e lobimit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo është një çështje që duhet hetuar plotësisht
dhe vendimi më i drejtë i gjykatës do të ishte që kjo çështje të rikthehet për hetime të mëtejshme nga ana e prokurorisë dhe nëse veprat penale për cilat do të vendoset në akuzë hynë në jurisdiksionin e SPAK, kjo do të ishte diçka shumë e mirë, qoftë për drejtësinë, por qoftë edhe për të pandehurin Lulzim Basha. Një reagim kreu grupit parlamentar të socialistëve padi dhe për denoncimin e bërë nga Partia Demokratike ndaj Qerim Ismailajt, kryebashkiakut të Mallakastërës. Tauland Balla tha se mazhoranca inkurajon prokurorin për të vijuar hetimet për këtë çështje me qëllim zbardhjen e të vërtetës. Dhe i bëj thirrje prokurorisë përgjithshme si autoriteti i ngarkuar me ligj për verifikimet, të mos humbi kohë në asnjë rast, edhe për raste tjera, nga çdo lloj partie. Balla ripërsëriti ftesën për Partinë Demokratike për të ulur në tryezën e reformës zgjedhore. Partia Demokratike e ka vendin e saj të garantuar përmes vendimit të Kuvendit të Shqipërisë lidhur me çështje sistemit, artikuluar dhe nga opozita parlamentare. Kjo është një çështje që lidhet me kushtetutën. Diskutimi duhet të jetë më i gjerë, i takon një momenti të dytë. Kreu grupit parlamentar paralajmëroi edhe rrezimin e dekretit të presidentit të Republikës Ilir Meta, i cili e ktheu në kuvend ligjin për paketën antishpifje. Opozita parlamentare po kërkon me forcë ndryshimin e sistemit elektoral. Përfaqësuesit e saj i tremben një pakti të mundshëm mes socialistëve dhe demokratëve, por duket se edhe vetë brenda opozitës së re ka mosmarrveshje. Për të folur mbi këtë çështje në studion e lajmeve është sot i ftuar nën kryetari i kuvendit, deputeti Myslim Murrizi. Zoti Myslim, mirëseardhët. Në dhjetor ju keni dorëzuar në Komisionin e Reformës një propozim për ndryshimin e sistemit në proporcional kombëtar me lista të hapura. Çfarë ndryshimi, çfarë të reje dhe çfarë përmirësimi sjell ky në skenën politike? S'pari në lancimin duhet thatë që ne i trememi një pazari për DPS. Tashmë kjo nuk është tremje, është një fakt, pra pazari i 2017 nuk është prish. Fakti që Basha është sinkron me Ramën për të ruajtur monopolet absolute të një autokrati brenda forcave respektive politike, cilën e ndrojnë për të qenë qeveri, si që Rama po sillet me mazhorancën prej 6 vitesh, është fakt i pamohueshëm dhe doli si i qartë si drita e diellit para shqiptarëve me deklaratën e para 3 ditësh të Ram, të Bashës dhe të aleatëve që për hir të vërtetës më zhgënjën, sepse unë kam qenë deputet nga shtatori 2017, kur aleatët brenda grupit parlamentar të PD-s këmbgulnin me të drejtë që t'ishte kalbit e ndryshimi i sistemit zgjedhor dhe me që ishin 4 kryetar partie në Komisionin e Reformës Zgjedhore të parin, kishin një farë dyshimi që Basha nëpërmjet Bylyk Bashit po ju fshihte diçka. Fakti që i pash të rreshtuar si këshilltar të Hekalit, rresht pas deklaratës Bashës, u zhgënjeva me të thënë drejtën. Ne si opozit parlamentare, me 39 firma të deputetëve të opozitës, në vullnet lirë, gjithse cili prej tyre e ka lançuar në foltoren e kuvendit kërkesën, pse ka marrë mandatin, pra një nga kërkesat është që të kontribojmë me votën tonë, që shqiptarët të zgjedhin jo thjesht të votojnë. Çfarë ndryshon konkretisht? Kenë vot preferenciale që shqiptarët përveç subjektit politik të zgjedhin dhe kandidatin që ata dëshirojnë të jetë përfaqësuesi i tyre në karriket e parlamentit shqiptar, që prej 3 palëzgjedhjesh janë ulur në ato karrike njerëz të emëruar nga kryetarët e partive, jo të zgjedhur nga vota e qytetarëve shqiptar. Ndërkohë kemi edhe një propozim tjetër të bërë nga zonja Hajdari, e cila ka mbështetur propozimin e shoqërisë civile për të njëjtën çështje. Keni divergjenca? Jo, është e njëjta. Pra unë mirë pres, se nuk jam nga ata patriarkët që vuaj që të marrë nismën apo meritat e nismës së propozuesit të këtij ndryshimi. Edhe nëse Basha ka kellqe, sepse antarja e kryesisë tij, Grida Duma, ish deputete, por më herët publikisht deputeti Ervin Saliani, kanë kërkuar që të ketë një garë, pra të funksionojë demokracia për cilën shqiptarët në dhjetor 90-s u ngritën kundër një regjimi ku sekretari i parë emëronte deputetët, siç kanon 3 palëzgjedhje. Pra unë nuk e kam problem pse ka ardhur një propozim shtesë nga nismë thurje, mund të ketë një propozim shtesë që në të mos jetë kombëtar me listat hapura, por rajonal me listat hapura. Unë personalisht, por besoj që ka konsensusin e gjithë deputetëve të opozitës që është në parlament, që mjafton të ndryshojë ky sistem ku deputetët emërohen dhe nuk zgjidhen, unë do t'jap votën time për çdo sistem ku vota e qytetarëve shqiptar
do të ketë vlerë për të zgjedhur dhe për të pruar në karriket të kuvendit njerëz me votë në qytetarëve shqiptar. Ditën që ju keni dorëzuar draftin, keni deklaruar se propozimi juaj mbështetet edhe nga partitë të tjera të opozitës. Cilat janë këto? Ishin të gjitha partitë, nga Republikania, LZK-ja, Demokristjania, sepse unë kam qenë bashkë me ta kolegë prej 18 muajsh. Dhe në takimet informale që kam patur me drejtues të këtyre partive, dhe ata absolutisht kanë qenë dakord që duhet hapen listat. Po, por ato kanë vendosur një kusht që jemi dakord të shkojmë pa ndryshim sistemi vetëm në rast të zgjedhjeve të parakoshme. Unë kam 29 vjet në politikë dhe nuk e kurrëzoj qëndrimin tim politik me temperaturën e ambientit. Nëse ata mendojnë që kur është temperatura 25 deri në 30 gradë, pra deri në qershor, mund të bëhen zgjedhjet me këtë ligj, dhe nëse bëhen shtator tetor që freskon koha, duhet i ligj tjetër, është, ku diu, në lehtësitje e tyre. Ky sistem duhet prish. Ndryshimet kushtetuese të prillit 2008-s janë zanafilla e krizës artificiale politike që ka kapur Shqipërinë prej 10 vitesh. Megjithatë kemi dy qëndrime si kundër ju i bë të ditur me të drejtë nga zoti Basha dhe nga zoti Rama, të cilët nuk e shikojnë të domosdoshëm ndryshimin e sistemit, por mos thënë që janë kategorisht kundër. Nuk di pse harxhoni fjalë dhe i danë, një janë ata të sistemit. A mund të themi që propozimi juaj është i dështuar, për sa kohë dy forca më të mëdha politike janë kundër ndryshimit të sistemit? Po, kemi pas deri në 90 një forcë politike që ishte kundër ndryshimit të sistemit, donte të vazhdonte komunizmi, perestrojka me radhë, nuk ja doli dot. U vra Ceaușescu, ra muri Berlinit, u prish komunizmi, ra edhe këtu tek ne, edhe pse nuk donte Nexhmia, Ramizi dhe ata që ishin pjellë e tyre. Kështu që kur urzuej sistem që vrau 5800 shqiptar, bëni spion 156.000 tjerë, internoi dhe dëboi pa gjyq pse shajtën partinë 75.000, sistemi i dy mini diktatorëve Bilbilush, të ardhur nga emigracioni, njërin e ka pru Berisha, tjetri Nano, nuk besoj që do të rikthej diktaturë të re tek 5 milion shqiptarë. Megjithatë, juve keni folur shpesh për ndryshimin e sistemit, një pyetje që lidhet me angazhimin tuaj të mëtejshëm, a do krijoni një parti politike për ta çuar më përpara këtë kaos? Ndryshimi që kam unë mes dy bilbilushve është që unë nuk e kam qëllim vetvete, o duhet jetë Muslim Urrizin kuvend, o Rashi Vdiqja. Unë kam qenë në atë kuvend 97-2000 nga sistemi pastër majoritar me votë drejt për drejt. Nuk kam qenë prej 16 vitesh, jam rikthyer atje si ish kryetari i Partisë Demokratike të Lufshës, kërkoj që të provoj veten unë dhe këta pjesa tjetër e listës, cilët këta liderët e mëdhenj, popullarët e kombit, i quajnë si listë dorës dytë. Nëse qytetarët shqiptar do të gjykojnë që unë duhet jem kuvend, do të shkoj. Mënyra për të garuar është ka nga më të ndryshmet me ligj dhe me kohë zgjedhor, unë e kam i mandat deputeti, nuk më pengon asnjë klauzol edhe këtij ligji, këtyre dy bilbilushve, që unë të kandidoj me atë mandat që kam, sbashku me grupin parlamentar opozitar 62. Atëherë të presim çfarë do të ndodhi. Faleminderit zoti Murizi për komentet tuaja sot. Unë ju falenderoj dhe uroj një dashuri të marrë çiftit Rama Basha. Faleminderit. Në 107 vjetorin e krimit policisë së shtetit, kryeministri Edi Rama ju rikthye akuzave ndaj të korruptuarve brenda sistemit të drejtësisë. Shefi i qeverisë tha se platforma kundër KÇK-s do të vërë me shpatulla pasmorit të gjithë prokurorët dhe gjyqtarët që kanë bashkëpunuar me krimin organizuar. Kryeministri Edi Rama lëshoi një tjetër paralajmërim të fortë për gjyqtarët dhe prokurorët e korruptuar. Ai tha se qeveria është vendosur për të shkuar deri në fund luftës me atë që i quajti organizata kriminale brenda sistemit të drejtësisë. Sipas Ramës, paketa ligjore anti-KÇK do të vendos me shpatulla pas murit të gjithë ata që u burojnë të ardhurat nga krimi. Me përbarimin e reformës në drejtësi, po bëhet një pastrim i madh, rrënjësor në pallatin e drejtësisë, një organizatë e rrezikshme, e mirëfillt kriminale, e përbërë nga prokurorë dhe gjykatës, të cilët e kanë shumë të qartë që nuk e kalojnë dot vettingun dhe janë bashkuar modos kapçat kapësh, duke dhënë në mënyrë të vazhdueshme vendime skandaloze, jo vetëm në kundërshtim me ligjin, por dhe në cënim të sigurisë kombëtare. Duke u ndalur tek vettingu në polici, kryeministri theksoi se ky është një proces i domosdoshëm për ta bërë më efikase luftën ndaj krimit. Policia e shtetit po kryen në një proces pastrimi, apo siç thoshte Ismail Qemali, qërimi nga radhët e veta të atyre që nuk janë të denjë për të, përmes një vettingu që po ecën me të gjithë kujdesin e nevojshëm, por edhe me të gjithë vendosmërinë e domosdoshme. Duhet qërohen të tillë oficer dhe të mësohet puna e xhandarmerisë dhe e policisë
në duar të ndershme dhe të stërvitura. Rama i bëri këto deklarata në 107 vjetorin e policisë së shtetit. Shefi i qeverisë pa nga afër ambientet e reja të repartit Renea, ndërsa ndoqi edhe një demonstrim të forcave speciale. Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut pritet të marrin një datë për hapjen e negociatave në samitin e Zagrebit në muajin maj. Deklarata vjen nga kryeministri kroat Andrej Plenković, i cili sqaroi se vendimi do të shoqërohet edhe me metodologjinë e re të zgjerimit të BE-s. Shpresat për zhbllokimin e hapjes së negociatave të antarësimit të Shqipërisë sa vinë shtohen. Shqipëria ka pritshmëri të mëdha nga samiti i zgjerimit, i cili do të mbahet më 6-7 maj në Zagreb. Kryeministri kroat Andrej Plenković në një intervistë për emisionin televiziv Talking Europe të France 24 tha se Shqipëria do të marrë një datë për nisjen e bisedimeve me Bashkimin Evropian. Objective of Croatia as the presidency is to have a Zagreb summit. Objektivi ynë është që të kemi një samit të suksesshëm në Zagreb, që është edhe takimi i shefave të shteteve dhe qeverive të Bashkimit Evropian, si dhe 6 vendeve të Evropës juglindore në muajin maj. Përmes samitit të majit në Zagreb, presidenca kroate do t'u jap vendeve të Ballkanit perëndimor një perspektivë të qartë evropiane, një afat kohor të qartë, por edhe një metodologji për negociatat e ardhshme. Zagrebi zyrtar, duke i dhënë dritën jeshile të dyja vendeve, pret që Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut të rindërtojnë besimin ndaj institucioneve të BE-s. Modifying the methodology of negotiations and then also priten propozimet për disa modifikime në metodologjinë e procesit të bisedimeve dhe një raport shtesë të përparimit për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Shpresoj që kjo të çojë në një zgjidhje politike. Ne do të zhvillojmë një konferencë ndërqeveritare me të dyja këto vende përpara samitit të Zagrebit. Pak ditë më parë në një takim të Plenković me presidentin francez Emmanuel Macron, ky i fundit deklaroi se Franca po rishikon qëndrimin e saj për hapjen e negociatave, duke shpresuar që samiti i Zagrebit të jetë një moment uniteti dhe një sukses për Europën. Ashtu si presidenti dhe opozita i konsideron antikushtetuese 2 ligjet e paketës anti-shpifje, sipas Partisë Demokratike, Rama kërkon të mbyllgojën mediave kritike, duke kaluar pas një ndryshim paketën anti-shpifje. Edi Rama do të kërkoj ta miratoj me shpejtësi pas një ndryshim këtë ligj të kthyer nga presidenti. Por asnjë ligj censure nuk do të arrijë të fshehë të vërtetat e korrupsionit, të vërtetat e krimit, varfërisë dhe mjerimit që kanë bërthyer Shqipërinë. Partia Demokratike i konsideron këto 2 ligje si antikushtetuese, që shkelin konventat ndërkombëtare për të drejtat e njeriut, që censurojnë lirinë e fjalës dhe të drejtën e qytetarëve shqiptar për informim. Hetimet e deri tanishme të prokurorisë së Lezhës kanë vërtetuar se në disa nga pallatet e dëmtuara nga tërmeti është bërë ndërhyrje. Për këtë arsye, pritet që zyrtarë dhe ndërtues të përballen me veprat penale të ndërtimit pa leje dhe shpërdorimit të detyrës. Prokuroria e Lezhës ka nisur hetimet për 7 pallatet që kanë mësuar dëmtime nga tërmeti 26 nëntorit. Organi i akuzës ka marrë në administrim provat e referuara nga policia gjyqësore dhe në ditët e ardhshme pritet që të nisë procedimi penal për 3 vepra, atë të ndërtimit pa leje, dhënies së ndihmës për ndërtim të palishëm dhe shpërdorimit të detyrës. 6 prej pallateve të dëmtuara janë ndërtuar përpara viteve 90, ndërsa pallati tjetër është ndërtuar vitet e fundit. Në 6 objektet e vjetra rezulton se ka patur ndërhyrje në katet e para, si dhe shtesa të ndryshme, çka ka sjellë dobësimin e strukturës dhe përpasoi mos përballimin e lëkundjeve të forta sismike. Sa i takon pallatjet 10 është ndërtuar gjatë viteve të fundit, ka dyshime se cilësia e punimeve të firmës ka qenë e dobët. Hetimet kryesohen nga prokurori Milan Laska dhe nëse vërtetohen akuzat, pritet të firmosen edhe urdhra arreste. Në Bashkinë e Lezhës janë shpallur të pabanueshme deri më tani 10 pallate dhe ndërtesat e 2 institucioneve shtetërore. Kryetari i Partisë Demokratike akuzoi qeverinë se ka braktisur qytetarët e dëmtuar nga tërmeti, teksa u takua me banorë të Durrësit. Lulzim Basha tha se deri tani nuk është bërë asgjë për t'u ardhur në ndihmë njerëzve në nevojë. Lideri i opozitës Lulzim Basha ka shkuar në qytetin e Durrësit, i cili u dëmtua rënd pas tërmetit të 26 nëntorit. Basha ka dëgjuar problemet e qytetarëve që nuk kanë marrë ende bonusin e qeras, apo edhe banorë të tjerë të cilët janë kthyer në shtëpitë e tyre dhe pse ato kanë mësuar dëme të mëdha. Ta kanë shpallë gjendjen e jashtëzakonshme, kanë zgjat gjendjen e jashtëzakonshme, por asnjë gjë nuk po bëjmë. Absolutisht.
Edhe biznesmenët që ka takuar Basha përballen me probleme pasi ende nuk kanë marrë mbështetje financiare nga shteti. Por për të gjitha këto probleme, lideri i opozitës zgjidhjen e sheh te betejë elektorale dhe programi së djathtës. Ndryshimin e keni ju në dorë. Çfarë ndryshimi? Po ju a them. 9% taksa, sot e ka 50% zotëria. Ulet me 30% çmimi i energjisë. Ulet me 50 lekë të reja, 500 lekë të reja litri karburantit. Të gjitha këto para, të cilat biznesi sot ja paguan shtetit në formën e taksave, ne do t'i kërkojmë, një nga gjërat kryesore që do të kërkojmë, do ta vendosim me ligj, është rroga minimale 300 euro. Dhe ja ku është, edhe biznesi fiton më shumë, edhe punë masi fitojnë më shumë, edhe situata sociale rregullohet. Ky është propozimi ynë. Propozimi është ky. Doni ta bëjmë ligj, vota e vendosur. Partia Demokratike ka propozuar edhe një plan me 5 pika për t'i ardhur në ndihmë biznesit pas tërmetit të 26 nëntorit, por ai nuk është marrë parasysh nga qeveria. Ambientet e reja të repartit të kirurgjisë u inauguruan sot në qendrën spitalore universitare. Investimi ka vlerën e $30 milion, ndërkohë që gjatë ceremonisë kryeministri Rama mbrojti edhe koncesionet në shëndetësi. Spitali i ri kirurgjikal është tashmë gati të shërbejë pacientëve jo vetëm nga Tirana, por edhe nga rrethet e tjera. Në ceremoninë e inaugurimit, kryeministri Rama tha se $30 milion u shpenzuan për investimet në sallat e kirurgjisë, aparaturave mjekësore, laboratorëve dhe sistemit të sterilizimit. Ne kemi investuar aktualisht në zhvillim $30 milion për këtë qendër, që është jashtëzakonisht shumë raport me çfarë është bërë më parë, po që është pra pak në raport me çfarë nevojash ka. Dhe lërojmë pastaj për të gjithë sistemin. Pavarësisht akuzave të vazhdueshme të opozitës për koncesionet në shëndetësi, shefi i qeverisë tha se bashkëpunimi me institucionet private do të vijojë, duke qenë se kjo, sipas tij, ul kostot e shtetit dhe ndihmon rritjen e investimeve. Nëse sot ne kemi kapacitetin për të furnizuar me instrumenta mjekësor të cilësisë parë të gjitha sallat tona të operacioneve, kjo vjen si rezultat i investimit që ka bërë privati. Jo shteti, privati. Partneriteti publik-privat nuk është marrja e lekëve nga arka e shtetit dhe dhënia e tyre në dorën e një privati, por është një marrëveshje e bazuar tek mirëkuptimi që privati investon para që shteti nuk i ka në ato moment të gjitha bashkë dhe shteti shlyen përkundër investimit të bërë dhe kur mbaron shlyerjen merr në dispozicion atë që është investuar. Pra faktikisht të gjitha ato sisteme sterilizimi kthehen në pronë e shtetit. Ndërkohë, kryeministri bëri me dije se investimet në sektor të ndryshëm do të vazhdojnë, pavarësisht ngjitjes emergjente të shkaktuar prej tërmeteve. Shkolla 9-vjeçare në qytetin e Lajmit u përfshin nga flakët të hënë, si janë regjistruar gjatë momenti që nxënësit sapo kishin nisur mësimin, por fatmirësisht nuk pati fëmijë të dëmtuar. Megjithatë, tymi i shkaktoi panik te nxënësit, të cilët u nxorën jashtë me urgjencë nga mësuesit. Ndërkohë, në vend ngjarje shkuan menjëherë forcat zjarfikse, të cilat vënën kontroll flakët. Shkran dyshore se u bë një defekt në rrjetin elektrik të shkollës. Rreshtet e dëborës kanë sjellë probleme veçanërisht në zonat e thella malore. Qarkullimi i mjeteve është vështirësuar në disa njësi administrative në verilindje për shkak të prezencës së akullit. Dëbora ka vështirësuar lëvizjen e banorëve në zonat e thella malore të Dibrës. Problemi janë shfaqur në Lur, Kalan e Dodës dhe Trebishtit, ku qarkullimi i mjeteve bëhet vetëm me zinxhir pasi trashësia e dëborës ka shkuar deri në 20 cm. Shumë problem është për ato mjetet, për rrugtarët, kalimtarët, terasit, akull, ka ftoft shumë. Nga të gjitha temperaturat janë mjaft të ulta, sidomos për makinat ka akull. E i bëjmë thirrje autoriteteve rrugore të marrin pjesë, na jemi të gjithë të punëtorë që punojmë këto zona. Edhe me të thënë të drejtën e kanë shumë të vështirë nga akulli, nga të gjitha gjërat. Vështirësia janë shfaqur dhe në aksin Bulqiz-Qafe Buallit. Për drejtuesit e mjeteve, shqetësimi kryesor mbetet mjegulla e dendur dhe akulli në rrugë. Mjegulla për drejta nisë është.
ndërsa sa i takon akseve nacionale, ato janë të kalueshme dhe nuk paraqesin probleme. Gjykata e Tiranës vendosi sot gjykimin e shkurtuar për shtetasin turk Selami Shimshek, i arrestuar në një ditë me mësuesin ekstraduar nga Shqipëria, Harun Çelik. Shimshek u kap në rinas nga autoritetet shqiptare 5 muaj më parë, teksa po tentonte të udhëtonte nga aeroporti kombëtar drejt Kanadas me një vizë false. Prokuroria saktësoi se pasaporta e tij turke ishte rregull, por viza kanadeze falsifikuar. Selami Shimshek u ka shpjeguar hetuesve se ishte pajisur me vizën false në Prishtinë kundrejt pagesës prej 5.000 euro. Ndërkohë seanca e ratës do të zhvillohet në datën 27 janar. Policia kufitare e Sarandës sekuestroi sot 36.3 kg kanabis sativa. Lënda narkotik ishte fshehur në shasinë e një automjeti tip Peugeot në një vend të krijuar enkas për fshehjen e saj. Kanabisi u arrit të gjendej vetëm pas kontrollit të bërë me qenin antidrog. Policia arrestoi drejtuesin e mjetit, një 36 vjeçar banues në Sarandë. Ai akuzohet tashmë për trafik droge të mbetur në tentativë. Ambasadori Amerikan në Prishtinë Philip Kosnet u takua për afro një orë me kryetarin e LDK-s Isa Mustafa, duke i kërkuar atij formimin sa më parë të qeverisë së re. Ky takim erdhi vetëm pak orë pasi lideri vetëvendosjes Albin Kurti bëri të qartë presidentit Thaçi se negociatat po vijojnë dhe se ai nuk ishte vetëse një noter në këtë proces. Albin Kurti deklaroi një ditë më parë se është në pritje të vendimit të Isa Mustafës mbi 2 propozimet e reja që i janë ofruar nga vetëvendosja për marrëveshjen e koalicionit. Por Lidhja Demokratike e Kosovës nuk ka dhënë ende asnjë reagim, ndërsa sot ka pritur në selin qendrore edhe ambasadorin amerikan në Prishtinë, Philip Kosnet. Takimi me Mustafën dhe 3 nënkryetarët, Agim Veliu, Vjosa Osmani e Lutfi Haziri, zgjati rreth 1 orë, por nuk janë bërë të ditura detajet. Ambasada amerikane në Prishtinë ka konfirmuar në një përgjigje për mediat se kanë kërkuar nga liderët e LDK-s formimin sa më shpejt të qeverisë së re. Më herët gjatë ditës, kryetari i vetëvendosjes Albin Kurti ka akuzuar presidentin e Kosovës Hashim Thaçi se po ndërhyn dhe po paragjykon procesin e formimit të institucioneve, duke i bërë presion për caktimin e kandidatit për kryeministër. Ju lusim që të mos bëni vlerësime politike dhe presion përmes paragjykimit procesit politik të formimit të qeverisë. Ai proces është i përcaktuar qartë me kushtetut dhe i sqaruar në hollësi me akt gjykimi dhe gjykatës kushtetuese, e ku presidenti nuk mund bëjë interpretime shtesë. Ndërsa i ka kujtuar kreut të shtetit kompetencat e presidentit, lideri i vetëvendosjes e ka quajtur Thaçin një noter shtetëror me rol thjesht ceremonial. Presidentit i njihet roli i ceremonial i mandatimit të kandidatit për kryeministër të Kosovës. Kushtetuta e Republikës son nuk i njeh presidentit një rol imponues në formimin e qeverisë. Ai duhet të jetë i durueshëm dhe të pres. Formimi i qeverisë nuk është i lidhur me afate, për shkak se demokracia nuk është thjesht grumbullim numrash, por për afrim qëndrimesh, harmonizim programesh dhe bartje përgjegjësish. Albin Kurti ka informuar presidentin se emri do të dërgohet kur të jetë gati pas konsultimeve të vazhdueshme me Lidhjen Demokratike të Kosovës për formimin e koalicionit qeverisës. $333 kg kokain u kap nga policia italiane, ndërsa 4 trafikantë përfunduan në pranga, mes të cilëve edhe një shqiptar. Droga vinte nga Brazili dhe u zbulua gjatë një kontrolli në port. Një sasi rekord kokainë është zbuluar nga policia italiane këtë të hënë në portin e Las Spezias. Në pranga kanë përfunduar 4 persona, mes tyre dhe një shqiptar, identiteti të cilit nuk është bërë ende i ditur për mediat. Mes arrestuarve janë edhe një italian, një brazilian dhe një shtetas kroat. Sipas mediave të vendit fshinj, bëhet fjalë për 333 kg kokainë të pastër, me prejardhje nga Brazili që kishte destinacion shpërndarje në Europë. Lënda narkotike u zbulua gjatë operacionit të koduar me emrin Samba 2020. Kokaina ishte ndarë në 300 pako dhe ishte fshehur në blloqe të mëdha graniti, brenda në një kontenier. Por gjatë skanimit në port, efektivët kanë zbuluar disa anomali dhe së bashku me doganierët kanë kapur ngarkesën ku zbulua sasia e drogës.
Autoritetet thanë se nëse do të kalonte në treg, lënda narkotike do të kapte vlerën e 100 milion eurove. Ndërkohë ende nuk është zbuluar roli që luante shtetësi shqiptar në grupin kriminal, ndaj tyre rëndon akuza për trafik ndërkombëtar të lëndëve narkotike. Zonja dhe zotrin, kjo është gjithçka e përgatitur për edicionin qendror të lajmeve. Për më shumë informacione edhe në çdo komun, klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë ndajmë këtu, mirupafshim. Mirë takofshim.